kanë ndërhyrë në 96-ën dhe ambasador të nivelli të klasit lartë kemi pasur vetëm dy, Jeffrey dhe Lake. Fatkesisht, të tjërët nuk e kanë pasur gradën e ambasadorit dhe naturisht që Amerika e Beroni, nuk si edhe mëri politikë të një. Këta ambasadorët të një klasit më të lartë, Jeffrey dhe Lake, konkretisht ku bazojni që bërni këtë konstatim? Në diplomacisë, edhe unë kam qenë diplomat vetë, është në gradë, është në ushtërië. Pra, fillon nga Togerë në general. Nuk nga kanë ardhur general. Jeffrey ishte e vetmi dhe lejkë. Dhe të dy, kër u larguan nga ambasadat, vazhduan në karirën diplomatike. Të tjere tjo, më duket, vetëm luja po. Pra të tjere të kanë ardhur, kanë kapur atë vend atë pozit disa herë, jo të merituar duke marrë nga kotët, si së shtrasë të jurikim, sepse departamenti ka kotët për pakicat, minorancat, asiatikë amerikanët, lgbt fatkeqësisht për kjo ndof, dhe kjo nga kanë dëmtuar dhe të thoja unë. Unë do të kisha dëshirë të kishim një ambasador si që është në Njegoslavi. Ka pasur fillim, Chris Hill, ka qenë, po nuk ishte jemë një ambasador, ndërkoj që më skandalozi ishte Lim Pret,